Dhjetra procese gjyqësore për shkelje të kodit rrugor ka nisur në Durrës. Policia përgjatë muajit të fundit ka arrestuar një numër të madh drejtuesish automjetesh, të cilët nuk kishin leje drejtimi, ishin në gjendje të dehur ose nuk janë bindur patrullës së policisë për ndalim. Për avokatët, ashpërsimi i ligjit për kodin rrugor nuk mbetet një zgjidhje uljes së kriminalitetit. Burgosja e qytetarëve, të cilët e zaurojnë këto vepra penale, sipas avokatit Rifat Aliu, ndikon negativisht dhe jo pozitivisht në zbatimin e ligjit. Për të patur vlerë një dënim, edhe sikur të mos jetë i ashpër, kërkon rrethana të tjera, pa i hequr atij natyrën edukative, por më shumë ne nuk duhet të synojmë për të rritur masat e dënimit, por për të përmirësuar mënyrën e vuajtjes së tij dhe për të vënë në jetë një parim të njohur që duke zënë njeriu kohën me një lloj pune e largon mendimet edhe nga punët e këqija apo të vështira. Prandaj më mirë do që sikur të përmirësoheshin mënyra e vuajtjes së dënimit se sa rritjes së masave të dënimit. Masat e dënimit sipas Aliut kanë ardhur në rritje dhe paralel me të dhe kriminaliteti. Ndaj sipas tij duhet i kushtohet më shumë vëmendje mënyrës së vuajtjes së dënimit, ku nga ana e ligjvënësve duhet të përfshihet dhe pjesa edukative apo ajo e punësimit gjatë kohës që të arrestuarit ndodhen në burg. E vërteta është që në përgjithësi masat e dënimit kanë ardhur duke rritur, por ama edhe kriminaliteti është shtuar. Dhe bile në këtë mes ka edhe një kontradiktë, se në Shqipëri për shkak të nevojave të ekonomike është paksuar popullsia, por është rritur shumë kriminaliteti. Prandaj politika t'i kushtoj më shumë vëmendje mënyrës së vuajtjes, që dënimi të luaj rol pozitiv dhe njerëzit kur të dalin të përmirësuar. Me një fjalë, dënimi të mos jetë për të marrë hakun e asaj që ka ndodhur, por për të parandaluar sa më shumë kriminalitetin dhe për një edukim sa më të mirë të njerëzve. Vetëm për gjatë këtij muaji janë arrestuar 28 drejtues automjetesh nga policia e Durrësit me akuzën e shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor. Pjesa më e madhe të arrestuarve nuk ishin të pajisur me leje drejtimi, ndërsa shumë të tjerë drejtonin makinën në gjendje të dehur. Pikërisht për këto shkelje të kodit rrugor, ligji parashikon deri në 3 vite burg.